Mirëserdit nderuar teleshikues në Task Force në këtë orar jo të zakonshëm. Natyrisht ne takohemi çdo ditë në orën 18, por sot edhe për shkak të angazhimeve të shumëllojshme të një fushate elektorale të ethshme për zgjedhjet e 14 majit kemi bërë këtë zhvendosje të orarit. Gjithsesi Task Force-a vjen ashtu si edhe çdo ditë. Sot në fakt mund themi që padyshim, duke nisur nga kjo ditë e në vijim, do të jemi të fokusuar tek një fushatë e cila sot ka patur edhe një shenjë, le të themi të ecurisë së saj në logjikën e plotë të pjesëmarrësve. Pse them këtë gjë, sepse edhe shefja misionit Odirit ka takuar sot përfaqësuesit e opozitës shqiptare, dy krerët e rëndësishëm të saj, zotin Berisha dhe zotin Meta, të koalicionit Bashk Fitoj me KSSO-n, le të themi, që tashmë ka një njohje të plotë të atyre që do të jenë forcat kryesore politike pjesëmarrëse në këtë zgjedhje. Ne do të flasim për fillimin e fushatës, për përmbajtjen e saj, tashmë ka çelur edhe Belind Kolliçi pas Erion Belis, e ka çelur dhe gjithë Shqipëria për kandidatët lokal, përmbajtja e tyre është thelbi kryesor. Po prezantoj fillimisht të ftuarit, Alba Kepin, gazetare e njohur, por edhe në cilësinë e kandidatës për anëtarët të Këshillit Bashkiak të Tiranës. Alba, është kënaqësi që të kam në studio. Urime edhe për angazhimin e ri. Në rast ai do të ndodhë. Është kënaqësi Gent Kaprata, ekspert për urbanistikën, gjithaq në të njëjtën cilësi edhe si kandidat për anëtar i Këshillit Bashkiak. Kënaqësi Gent që të kam në studio. Dhe në lidhje Skype, pas pak do të kemi edhe zotin Agim Nesho, ish ambasadorin e Shqipërisë në OKB, diplomat, një herë zinën kryetar i Partisë së Lirisë. Është kënaqësi zoti Nesho që kam në këtë lidhje. Kënaqësi ime është Sonila. Madje do të kisha shumë dëshirë ta nisja me ju edhe për një arsye tjetër. Jo pak vëmendje ka të rrequr sot, do të kishte ngjarë diçka krejt normale, nëse rrethanat do të kishin qenë të ndryshme, por për hir të deklaratave, qëndrimeve, edhe reminiscencave të së shkuarës, jep një lloj shije tjetër për këtë garë elektorale, këndvështrimin dhe se si e shohin ndërkombëtarët. Sot është takuar kreu i Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha në zyrën e tij, në Selin Blu, me ambasadorin e Odirit, po themi, për këto zgjedhje, shefin e misionit të vëzhgimit, zonjën Glover. Ju si e shihni një takim të tillë? Në fakt, kjo është diçka normale. Sot, koalicioni së bashku fitojmë është një realitet, është një alternativë, dhe si e tillë, të gjitha institucionet serioze në botë, jo vetëm do të kenë kontakt, si që është rasti përfaqësues Odirit që do të vi për zgjedhjet në Shqipëri, është e caktuar, por dhe gjithë institucionet e tjera i shikojnë me shumë vëmendje zhvillimet politike në Shqipëri. Nuk mund të përjashtohet asnjë njeri nga këto zhvillime, nga çdo përcaktim i bërë më përpara, për arsye se çështjet e demokracisë i takojnë popullit shqiptar. Dhe kjo është një divizë e pranuar tashmë dhe nga vetmësimet dhe zhvillimet historike si në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ashtu dhe në Bashkimin Evropian. Prandaj mendoj që është një vizit e rregullt. Ne këtu u thyen ajo propagande e shfrenuar që deri tani ka mbajtur atë fjalën e rilindjes, e cilën nuk prodhon më as vizion, është e zhytur në një korrupsion të tejskajshëm, nuk mund t'i japi vendit asnjë alternativë tjetër, po përpiqet me çdo mënyrë që të dënoi ose kompromentoi kundërshtarin. Mendoj që vetë Partia Demokratike, si partia më e madhe opozitës, drejtuesja e frontit opozitar, është tashmë një realitet në Shqipëri dhe një realitet i tillë po pranohet nga dita në ditë nga gjithë institucionet ndërkombëtare, serioze, kancelaritë, qeveritë në vendet e bashkimit evropian, dhe nuk mund të anashkalohet. Edhe kjo është diçka që shqiptarët duhet të familiarizojnë, nuk duhet bien prej një propagandës rilindjes, ky është një realitet që edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, unë e kam prekur vetë, dhe të tërë shikojnë atë që është thelbësore, vizioni perëndimor që ka kjo aleancë, bashkëpunimi i mëtejshëm me NATO-n, çështja e përkatësisë perëndimore të Shqipërisë, duke vendosur shumë pikë pyetje në këtë qeverisje të zotit Rama, e cila vërtet pretendon të jetë perëndimore, por xhepin dhe financat i shikon të lidhura me perspektivën e saj lindore, si në Turqi, në vendet e botës së tretë, në teokracitë arabe e tjera. Prandaj unë mendoj që nga dita në ditë ky realitet
është pranuar tashmë nga populli shqiptar, po shikohet me shumë vëmendje dhe ecuri, domethënë pengesat e vendosura, jo dëshira e popullit për patur ndryshim, po? Por atë që ky mekanizëm me propagandën e tij, me paret e tija të fituara nga kanabisi politik, kërkon të pengojë që Shqipëria të ketë një alternativë perëndimore, të kthehet demokracia, shteti ligjor, të zhbëhet shteti i kapur në Shqipëri. Dhe pluralizmi mbi të gjitha që është një ndër problemet të cilat qoftë për hir të disa vendimeve të vet opozitës në të shkuarën e ka dënuar pa përfaqësim një pjesë të elektoratit shqiptar. Ndërkohë doja pak të ndiqnim edhe deklaratat që kanë bërë më një herë pas takimit, si zoti Berisha ashtu edhe zoti Meta. Mandi më ndihmo pak me të dyja sinkronat. Diskutuam gjithësisht mbi procesin zgjedhor, vullnimin në vlerësimin ton të ligjit elektoral, informova gjithashtu zonjën për puçin antikushtetues të ndaj opozitës shqiptare, koluzionin dhe bashkëpunimin e korrupsionit shqiptar ndërkombëtar për të lanë vendin pa opozit, dështimin e turpshëm të këtyre përpjekjeve. Ndava me zonjën Glover shqetësimin lidhur me listat e zgjedhësve dhe qendrimet e Ministrisë së Brendshme dhe KQZ-s, të cilat kanë krijuar problematika lidhur me ndryshimin e qëllimshëm të tyre për të krijuar paqartësi tek zgjedhësit, duke shkelur ligjin dhe praktikën e konsoliduar 20 vjeçare për to. Gjithashtu ndava me të shqetësimin për shpërdorimin flagrant të fondeve financiare publike, përdorimin e administratës publike dhe infrastrukturës e logjistikës shtetërore për fushatën e partisë në pushtet, duke dhunuar kodin zgjedhor dhe çdo ligj tjetër. Nënvizova qëndrimin e njanshëm të KQZ-s, e cila me vendime dhe qëndrimet e saj nuk po kontribuan për mbajtjen e zgjedhjeve me standarde, por po dëmton standardet dhe po krijon tensione dhe konflikte të panevojshme. Alba, në fakt, me qënë se shumë herë më ke raportuar edhe nga Roma, për shkak edhe të angazhimit që ti ke atje, njohjes me edhe mundësisë intervistimit të njerëzve të rëndësishëm drejtues institucioneve europiane. Sa i rëndësishëm është ky takim, po të kemi parasysh, jemi mësuar me qëndrimet amerikane, apo ato të Britanisë madhe pas përcaktimit zotit Berisha, apo dhe vetë një tentative të rilindjes për të cilësuar të dy, dhe zotin Berisha për të tjera arsye, po dhe zotin Meta, si njerëz që nuk janë të denjë për këtë fushat elektorale. Atëherë përfaqësuesi Odirit ka respektuar sovranitetin, demokracinë e kombit shqiptar, të drejtën për të pasur një opozit, ka respektuar zgjedhjen që ka bërë populli shqiptar për të vrasur këtë parti demokratike. Dhe është krejt e kundërt e asaj që është qasja e si e majorancës, ashtu dhe përfaqësuesve të caktuar të diplomacisë shqiptare. Mendoj se eksperienca politike, eksperienca profesionale dhe ajo që ka përfaqësuesi Odirit përfaqëson, është një sinjal mjaft i fort dhe një vlerë e asaj që ka ajo po bën dhe për demokracinë e këtij vendi. Jam dakord me zotin Esho që është një gjë normale brenda një normaliteti, por ne nuk jemi në normalitet. Ne jemi një vend ku na etiketohen qoftë dhe ne që jemi kandidat Këshill Bashkiak dhe qoftë ne që mbështesim këtë koalicion të bashkëfitojmë si njerëz non grata. Dhe këtë e kanë bërë jo vetëm brenda territorit shqiptar, por e kanë bërë edhe në rrugë private, në kanale për te edhe brenda edhe në Itali. Domethënë kanë ardhur zëra se ne persona jemi persona non grata, si persona të cilët nuk përfaqësojmë kombin, nuk përfaqësojmë të drejtën. Kjo është realizuar nëpërmjet lidhjeve të nëndeshme, po themi të nëndeshme. Ka ndodhur, ka ndodhur dhe përmes atyre të cilët mbajnë vulat, mbajnë tagrin të thonë se jemi ne opozita e vërtetë. Pra këto janë burime të sigura, të cilët i kam dëgjuar, i kam jetuar edhe para se të mbri në Tiranë dhe tani me këtë takim të zonjës Grover, kjo opozita e vërtetë apo opozita e ka është rrëzuar plotësisht. E gabuar, është rrëzuar dhe i ka mbetur ashtu siç duhet ndodhte në fakt elektoratit të djath, antarësisë, është rrëzuar dhe qasja. Si bazon se forca politike për ta përcaktuar. Është rrëzuar jo mas kujt tjetër. Dhe qasja e kryeministrit shqiptar, se është ai i pari që na ka etiketuar apo etiketon në këtë mënyrë Partinë Demokratike. Pra, me këtë ajo që bëri, mendoj se është një veprim normal, por shumë i rëndësishëm për ne. Ndërkohë, meqense jemi këtu Genti, nuk po ta bëj të pyetjen politike, se gjithsesi duhet kemi ekspertë urbanistikës, por më ka bërë përshtypje sepse po përpiqem të bëj edhe lidhjen e përcaktimeve që pjestarë të rilindjes, përfaqësues të saj,
i bëjnë edhe liderve të opozitës shqiptare, në këtë rast koalicionit Bashk Fitojmë, dhe një deklaratë e cila lidhet më pas edhe me një detua. Për shembull, dëgjoja sot Erion Velin të thotë se betejën për kryeqytetin e ka me Ilir Metën, i cili hallin më të madh ka dosjen e sigurimit të shtetit, thotë Erion Veliaj. Dhe në këtë intervistë sot se Meta nuk e vë emrin në flet votimi se ka hallin e dosjes sigurimit. Është e njëjta intervistë në cilën thotë se transporti falas në Tiranë, pse nuk e bën në Shkodër, e kanë vetë në dorë. Pra mora dy, po them, përcaktime si për të lidhur me njëra tjetrën dhe për të hyrë edhe në thelbin e diskutimit që kam me ty. Është shqetësuar Erion Velia i realisht për ofertën publike, për sa kohë që pranon se e ka me Ilir Metën betejën, kur në fakt Belind Këlliçi ka nisur fushatën dhe premtime shumë të forta. Dhe i ka thënë bujrum në debat. I ka thënë bujrum në debat, ai vazhdon merret me... Pa tjetër që i ka zënë frika, ai e mori si një pasexhat, si një njëhecje të thjeshtë. Më kujton zgjedhjet e vitit 2011, edhe në vitin 2011, nëse ju kujtohet, kryeministri i sotëm, atëherë kryetar bashkie, nisi javën e tretë të bënde fushat. Edhe Erioni kështu e ka marrë, zoti Velia kështu e ka marrë, e ka shumë gabim. Mund të fshihet sa të doj, por pa tjetër duhet përplaset në një debat publik, qoftë se ai nuk është i aftë dhe pranon që nuk përplaset dot, nuk debaton dot me zotin Këlliçi. Ai ka drejtora, ka njerëz që i ka në staf, ne të tjerët jemi të hapur si këshilltar bashkiak të debatojmë për çështjet specifike. Duket sikur po e zhvendos Enkas Erion Veliaj edhe domenin ku mund të zhvillohet kjo fushat. Pra tashmë po e kalon në një domen i cili gjithsesi mbetet në kuadër të thashë themnajës apo në kuadër të përgojimit, po themi ne, për të frenuar njerëzit, sepse un paktën kam në tavolinën time dy propozime të Belind Këlliçit, ku sigurisht duhet keni edhe ju pjesën tuaj të rëndësishme, që ka të bëjë si me transportin falas, ashtu edhe me nënkalimin. Së pari duhet kuptojmë që Partia Demokratike e rithemeluar ka 27 departamente dhe rreth 9000 ekspert, të cilët më i ulti, nëse do ta quajmë kështu, është MSC. Ka doktora shkencash, profesor, pra programi Belind. Janë të angazhuar në këtë fushat. Jo, nuk munden të gjithë, por departamentet e partisë, në programin e Belindit kanë minimalisht kanë kontribuar drejtuesi secilit këtyre departamentit, sidomos atyre departamenteve që kanë lidhje. Patjetër janë, po ju them, minimalisht doktora shkencash. Pastaj në këtë kuptim programi sapo ka filluar të shpaloset, nuk ka filluar akoma praktikisht, nëse doni ta dini. Dy projektet që ne zëm, për cilat po flasim, në fakt mund të jenë 1/10 ose një edhe më pak se sa gjithë programi. Këto janë si thua dy projekte të cilat godasin në dy pikat kryesore, të cilat ne kemi synime bazike, synime të rëndësishme. Ju keni qenë kujdesshëm, më fal që të ndërpres. Keni qenë të kujdesshëm në ndryshim kjo në fakt me vitet e tjera, dhe unë si ekonomiste aty më vete gjua, ku do mbi, i keni shoqëruar me fatura. Por nuk kam parë të dy faturat, 240 milion euroshin e transportit falas dhe 45 milion euroshin për nënkalimet e Këshillit të Shëndetit. 16 milion euro, 16.5 milion euro transporti publik. Jo, 240 është gjithë buxheti i shtetit, buxheti i Bashkisë Tiranë, fal. Atëherë se ma kujton dhe mandje me shumë të drejtë, 100 milion e ka deklaruar dhe Erion Veliaj në sinkron. E kemi? Atëherë, vetëm një moment. Atëherë, meqenëse jemi këtu, më ndihmo pak të lutem mandi teta. Vetëm një. Nuk ka asnjë vend botës që njerëzit prek ti autobusit falas të kenë lënë makinën. Se këtu ideja është lësh makinën dhe të ulë trafiku. Në ta... Pse keni vjedhur të pjesëshme idenë dhe si do më shpjegoni? Nuk e di ku t'ja keni vjedhur, sepse kjo nuk është për t'u vjedhur, sepse këtë e kanë të gjithë. Domethënë kryetari i Bashkisë së Ardhshme, zoti Këlliçi, thotë që janë 240 qytete të tjera, ndërsa unë nga përvoja ime si pedagog do ju them vetëm që libri që unë bazoj një nga lëndët e mia në universitet është i një autori, John Levy quhet ai, dhe është autori më i madh i urbanistikës, është ribotuar 14 herë, ëh. Ai trajton dhe këtë çështje dhe shkon edhe në çështje empirike. Ai thotë, në Shtetet e Bashkuara si një etër zhvillohen 10.6 miliard udhëtime, i quajnë ata. Pra, udhëtime, jemi duke folur vetëm për si të thuash lëvizja ose transportin publik qytetase, se ata i kanë tjetër formë. 10.6 miliard udhëtime. Këto kanë kushtuar 60 miliard euro. Më falni, dolar. Më falni, jam duke folur vetëm për vitin 2011.
Është rritur ndërkohë. Nga këto secili nga këto udhëtime kushton, ose kushton 5.63 dollar. Qytetarët paguajnë vetëm 1.33 dollar. Diferencën prej 3.ca sa i bie dollar e paguan të dyja nivelet, qeveria qendrore, po federale e kanë ata, të treja sa ata kanë tre. Tre shtetin. Kanë shtetin, kanë edhe lokalin. Kanë dhe bashkin. Bashkin. Okej. E thënë me shifra, nga 60 miliard 47 pikca i paguan shteti dhe vetëm 13.6 më duket, që të jemë më sakt, miliard i paguan qytetarët me një bilet prej 1.33. Tani kjo është mesatare për gjithë shtetet e bashkuara, që do të thotë që atje ka qytete që e kanë dhe zero, pra e kanë subvencionin 100%, ka dhe qytete që mund të kenë vetëm 50%. Por mesatare është kjo që ju thash unë, dhe kjo mesatare është prejet në shtetet e bashkuara të Amerikës në masën 77%, diçka më tepër se 77%. Pra nuk ka nevojë ta kopjosh, është një gjë që e bën gjithë bota, e kanë bërë prej nuk e di sa dekadash, po të paktën në 3-4 dekadat e fundit po masivizohet. Tani po dëgjojmë Maltën, shumë shtete. Por ju është fizibël e bëshme? Sepse? Se pyetja e parë që bën njerëzit është në këtë Tiranë të zhvatur, të kapur etj. Me taksa që janë vjele, kanë më për pushtetin lokal, por që kanë shkuar për incinerator apo punë të tjera kështu me radhë. Pse është fizibël? Pse është e bëshme? Po e thën thjesht fare që ta kuptoj publiku. Pse është e bëshme dhe nuk do t'i rëndoj shqiptarëve, po prap shqiptarëve kjo gjë? Është aq e bëshme sa kafet e mëngjesit që pim ne. Unë kam rrogun, s'po e them, po ajsa vlen, ajsa është nëse barazojmë vlerën e rrogës time me buxhetin e vjetor të bashkisë, bashkisë do i kushtoj sa më kushton mua kafe e mëngjesit, 70 lekë të reja. Pra, a mendon ti se unë, përderë sa më pëlqen dhe vendos të api një kafe, a do më pengoja i 70 lekë? Si, se nuk e ullë të shërbimit, sepse ne dim, sidomos në vendin tonë, gjërat, ne më shërbishët në shëndecim falja, se më të tash. A mundet vërtet ta sjerojmë në kuptimin ekonomik, më që në pyetë edhe ta mbyllim. A kemi vërtet të vështirë nga një kafe në mëngjes, se kaq kushton për buxhetin e shtetit, për buxhetin e bashkisë? Një kafe pra, në mëngjes. Pra proporcionalisht është aq i kushton. Sa kushton për një shqiptar me një pagë? Se ju mund ta keni pagën për shembull një publik, mund mendoj tani ta keni edhe 5000 euro në muaj zoti. Shumë ka prata. Shumë poshtë aq, po nuk është kjo rastisht. Okej. Le të themi nuk mos marr veten, por le të themi një zyrtar, një specialist në qeveri. Një socialist në qeveri, a që ka rogën. Tani për të kthyer pyetjes tuaj. Po, pse nuk e ul cilësinë e shërbimit? Sidomos në një vend që Shqipëria kur dëgjon fjalën falas nuk e asnjë shpresë pozitive prej saj. Pra, të shfaqet shpirti kur e dëgjon. Po kur thuhet falas? Që nuk është falas, edhe një herë subvencionuar 100%. Do thotë kompania do marrin lekët e veta, aq sa bileta do shesin, bashkia do paguaj këto bileta, jo se është falas, nuk realisht nuk është se si ti të ketë falas. Qytetarët nuk do ta paguajnë në mënyrë të drejtë për drejtë, po do ta paguajnë siç paguajnë shumë gjëra të tjera. Pse nuk është si shëndetësia falas? Meqense konotacioni ku shkon njerëzve dhe ajo që përdoret vimësisht edhe se spin nga ana e majorancës, pse nuk do të jetë si, pse nuk do të ketë fatin e shëndetësisë falas? Sepse kjo është shumë e thjeshtë. Kostot e transportit publik janë sot që po flasin 18 milion euro. Heqim 1 milion e diçka që paguan si subvencione, i paguan dhe sot qeveria Veliaj, diferenca është 16.ca milion euro. Është, ju thash një kafe mëngjesi për buxhetin 6.8% të buxhetit. Nuk ka asnjë arsye logjike birës. Ky debat mua më shqetëson sepse kam frikë se po ikim debateve më të rëndësishme. Jo në këtë bisedën e sot me. Jo në përgjithësi, edhe për fushatën. Është ekonomia, është gjëja më idiote që mund të bëjë një kryetar bashkie. Gjëja më e thjeshtë, gjëja më elementare. Mirë, po filozofia nga ku ka lindur, pra të diskutojmë a i ka mundësi 6.8% të gjithë buxhetit kryetari i bashkisë për ta bërë këtë pagesë, është gjëja më, domethënë ne bijem në nivel shumë të ulët bisedë. Pas më të voglin, ne kemi mundësi të gjithë, edhe më i varfri ndër ne, jojnë më një... Që kemi mundësi, që të paguaj... kemi përderësa ne paguajmë 80.000 euro në ditë, në fakt, ne i paguajmë, që nuk egzistojnë, do të thonë, tani... ne paguajmë një gjë që nuk egziston, imagjino se si paguajmë një gjë që nuk egziston. Pjesën e dytë se është shumë e rëndësishme, kjo pjesa e dytë e pyetjes tuaj. A do bjerë niveli? Në fakt është kompletë cilësia e shërbimit. Cilësia e niveli është shërbimit. Po, cilësia e shërbimit. Në fakt synimi është i kundërt. Synimi është një paketë të cilën neve e kemi unë jam munduar, por pa diskutim kryetari, po si unë edhe shumë ekspertë të tjerë, që synimi është totalisht tjetër. Neve patjetër duam në kuptimin ekonomik të lehtësojmë familjet e varfra, por nuk është ky synimi final. Synimi final është të ulim nivelin e trafikut, të lehtësojmë parkimin, e shumë aspekte të tjera që originalizojmë nga kjo në Tiranë. Pikërisht të kundërtën synon. Pra një cilësi të tillë shërbimi që e thuet
vetë qytetarin të lërë makinën më janë, të përdori autobusin. Ma jep 30 sekonda se duhet ta sqaroj. Ideja është kjo, që nëse ne marrim çka kemi zgjetur neve me Belindin në krye, problematikat qytetarëve para cilësia e jetesës ose niveli niveli i kostos së jetesës. I dyti është trafiku, i treti është parkimi. Dhe kështu vazhdon. Janë bllokët e banimit të tjera apo që preken shumë pak nga ky projekt. Ky projekt si synim kryesor, në kuptimin e transportit tani, besoj se sqaruam, kostot e jetës për të varë fritulen, për ata që përdorin këtë shërbim me ulën. Tani kalojmë te dy të tjera. Çfarë ndodh? Ndodh që në momentin kur ti e bën e subvencionon në masën 100%, edhe ata njerëz të cilët nuk e përdorin dot sot, sepse nuk e kanë ato 40 lekë herë 3 ose herë 2 në ditë, do fillojnë ta përdorin, sepse është pa pagesë. Më ndjek? Pra zgjerohet tregu si fillim. Zgjerohet tregu sepse është pa pagesë. Duke u zgjeruar tregu, na ka shpjeguar qartësisht Zoti Adam Smith, i cili thotë, zgjerimi i tregut çfarë sjell? Sjell ndarjen e punës. Pra veprimi i parë është që do shtohet numri i linjave, kërkesa për linja treja. Tirana do ketë nga 17 nëse se kam gabim, 20-30 linja sepse njerëzit do kenë interes, u paguan punën, e kanë punën të shitur te bashkia, është gjë elementare, do shtohen linjat. Përveç se shtimit të linjave, do rritet cilësia e shërbimit, sepse ata i kanë paratë sigurta, paratë që fitojnë do të hedhin në cilësi. Në rritjen e cilësisë në të tre aspektet, e para një në shpejtësinë e lëvizjes, e dyta në përpunimin e atyre njerëzve që e përdorin në stacion, pra shpejtësinë dhe mënyrën e përpunimit, dhe në cilësinë e vetë autobusit, e vetë njëti. Është në konkurencën, ha? Mes... Po pa tjetër, tani që ndodhë? Me rritjen e këtyre, sepse këtë ta siguron bashkia, bashkia është në kontratë, ajo lidh kontratë me këto. Nëse ti paguan lekët, të vë detyrimin të rrisës cilësinë pak e nga pak. Qartë. Në këtë kuptim vazhdon rritet tregu. Duke u rritur tregu, çfarë ndodh? Shoqërohet me rënjen e makinave në rrugë, sepse nëse rritet dhe cilësia, rritet shpejtësia, rriten disa aspekte, fillojnë e përdorin dhe unë, për shembull, që jam i shtresës së mesme, dhe duke u zgjeruar tregu hyn në cikël vet përsërisësh ai. Çfarë ndodh? Ndodh që bie trafiku në rrugë, bashkia ka mundësi pastaj që të bëj kursitë dedikuara vetëm për autobuzët, gjithçka hyn, domethënë nuk ka synim të ajo ka synim të cohet i qit transporti dhe trafiku në qytet. Përfshir dhe parkimet. Përfshir dhe ja prisë të dalim tek parkimet. Një moment. Megjithëse jo, vetëm në faqen e pres vetëm nga ky projekt. Ky projekt që po trajtohet vetëm ekonomikisht. Patjetër është ekonomik, pra patjetër ne marrim 16.ca milion euro ja kthejmë në një mënyrë caktuar qytetarëve, në mënyrë drejt për drejt nevojë po pjesës që ka më shumë nevojë, por fitojnë të gjithë shtresat. Fiton shtresë e mesme sepse bie trafiku, fitojnë të pasurit po desh e di, se bie trafiku, nuk e di a më ndjek. Pra nuk është një politikë vetëm ekonomike. Ka dimensionin e saj ekonomik, social, por ka dimension atje ku na dhe më shumë të trafiku, fillon e bie trafiku. Në fakt, Belind Kolliçi, që e cili fushatën të shtunën, ka bërë një hyrje spektakolare, metaforikisht, por edhe në mënyrë të drejtë për drejtë literalisht. A i hyrin me një autobus, sepse në fakt është një ndërshtyllat kryesore të kësaj fushate, premtimi konkret i shoqëruar me faturë, projekt të qartë dhe me synimin për të mbritur tek qytetarët me të gjithë përgjigjet që ata kanë për pyetjet e shumta që mund të qarkullojnë. I shohim edhe një herë këtë pamje pesa. Do t'jetë papages. Taksa tona nuk do t'i marrin më bosat e inceneratorve. Ju nuk do t'mbani më me para, ata që janë në kërkim ndërkombëtar nga drejtësia. Financimi i inceneratorit imaginar të Tiranës do të ndërpritet urgjentisht. Me paketën timet, uljes së taksave tjera si dhe përgjysmimin e tarifave, ju do të ndesheni pas 14 majit me klimën më miqësore ndaj jush. Së bashku ne do të ndërtojmë kopshe shkolla e Çerdhe aty ku nuk ka. Ne shoh një moment, por i kthehem tek ju, meqense duket që Belind Kolliçi i ka hyrë fushatës dhe i ka hyrë me propozime konkrete. Pra projektet e tij kanë të gjitha, edhe faturën,
e këtyre projekteve si realizohet, edhe projektin e fizibilitetit, edhe bilancin, po themin e kosto-përfitime kështu më radh. Por duket se Kryebashkiaku aktual i Tiranës, i cili është në garb mandatin e tij të tretë, zoti Erion Veliaj, duke mos pasur bilanc me anë të cilit mund t'i ofrohet publikut, sepse le ta themi është kapur pak në flagrancë edhe nga premtimet e Belind Këlliçit, është përpjekur që sot ta zhvendosë për shembull tek emri i Ilir Metës. Garën thotë kam me të si një ish bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit, ai nuk mund të ketë emrin e tij në fletë. Megjithëse kujtoi që ky ish bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit është takuar si nga zonja Grover sot ashtu edhe i dërguari për Ballkanin Escobar. Ju si e shihni këtë përpjekje për ta zhvendosur pikërisht këtu fushatën? Një spinim nga frika e premtimeve konkrete të Belind Këlliçit? Sigurisht, kjo që thoni juve, po unë duhet të flas edhe në qoftë se më lejon Sonila edhe për dy gjëra të tjera. Takimi zonjës Glover, i aprovuar nga OSBE Odiri, është një organizat që ka gjithë shtetet e Europës plus shtetet bashkuar të Amerikës. Prandaj është një konsensus edhe të atyre shteteve të cilat janë përpjekur individ të caktuar ose segmente dhe grupe interesi për të përcaktuar dhe ndarë opozitën në Shqipëri. Prandaj duhet të them që politika nuk mund të njësohet, politika e shteteve të mëdha duke përfshirë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë së Madhe, nuk është një politikë e cila mund të interpretohet. Modelet e tyre janë modele që Shqipëria duhet marrë, sidomos në punën e demokracisë. Së dyti komenti i dytë shumë i shkurt ishte, më pëlqeu shumë bashkëfolsi në studion tuaj, i cili është shumë i qartë. Belind Këlliçi e mori këtë iniciativë tepër konkrete për arsye se edhe sondazhet e fundit të bërë edhe nga Perëndimorët edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës tregojnë që qytetari në Tiranës është tepër i trembur nga rritja e nivelit jetesës për arsye sepse nuk e përballon dot. Dhe ky është një hap konkret për t'u lavdëruar nga gjithë ekipi i tij i specialistëve të shkëlqyer që Belindi i ka marrë, për arsye sepse jo vetëm elekson qytetarin, i heq një barë shumë të rëndë, po ta krahasosh edhe me mënyrën dhe presionin me blerjen e votës, është një ndim krejtësisht shumë e madhe dhe konsiderueshme, po të mendosh përfitimin e tyre në vite ose në disa vjet me radhë, prandaj kjo është diçka konkrete që shërben qytetarit shqiptar. Nuk mund të ngatrohet me shëndetësin falas, për arsye sepse vërtet u premtua nga regjimi i rilindjes një shëndetësi falas, por kjo shëndetësi mbeti e tillë, e pa përkrahur me fondet të cilat keq përdoreshin, ndërsa alternativa e tjetër me shëndetësi private u fuqizua. Në fakt, duhet të them që vetë kryetari i bashkisë i Tiranës, që nuk ka asnjë arritje, themi vetëm 7.1 milion metër katror të krimit organizuar që ka ndërtuar në qendër Tiranës, opozita shqiptare është shumë konkrete. Me propozimet e saj, të cilat do të realizohen edhe në Tiranë, kanë thënë që apartamentet të cilat janë një domosdoshmëri, sidomos për çiftet e reja, të cilat kërkojnë të ndërtojnë jetën e tyre, do të ulen në mënyrë të konsiderueshme. Edhe kjo është e para, për arsye se çmimet e apartamenteve mbahen në mënyrë artificiale. Mbahen në mënyrë artificiale sepse janë para të cilat vijnë nga informaliteti, nga krimi organizuar që ka kapur dhe përmbyll Shqipërinë. Asnjë gjë tjetër nuk ka bërë kjo bashki, vetëm se ka mbledhur dhe ka akumuluar lek për veten e saj dhe oligarkët, të cilët e përpiqen ta mbajnë akoma në pushtet Erion Velin. Prandaj unë mendoj që Tirana ka ardhur në një pikë ngopje, një pikë ndryshimi, jo vetëm në mos realizimin e objektivëve të thëna, duke gënjur për ato çfarë kanë premtuar në të kaluarën, e mbajnë pushtetin me ndimin e klaneve dhe të krimit të organizuar, dhe kjo nuk përbën një garanci, sepse garancinë e tyre e mbështesin vetëm nga presioni që u bën. Prandaj kërkojnë që në disa raste ta spinin këtë duke marrë dhe një diskurs politik me liderat e opozitës. Kjo ka qenë një nga piksunimet kryesore të Ramës, për arsye sepse nuk ka më argument, si me doktor Berishën ashtu dhe me zotin Meta, i kanë fabrikuar dhe falsifikuar
ato dokumentat. Në fakt autoriteti dosjeve deklaron që nuk e kemi gjetur akoma personin im, kështu që për hir të vërtetës, ë. Me një email të ardhur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës pa DNI, me funksionimin brenda 24 orëve, jo vetëm të institucionit të kapur të verifikimit të dosjeve të tjera, po edhe Parlamentit Shqiptar, kjo tregon që kjo ishte thjesht në necurinë e dëshirave të diktatorit të ri shqiptar, i cili kërkon që të krijojë një opozitë të ndarë. Po. Për arsye sepse nuk ka më asnjë argument për të mbajtur pushtetin e tij. Ne shoh se dua tri pak tek argumentet. Dua tri pak tek po. Kjo është duke mbyllur, kjo është në vazhdimsi të tyre, nuk kanë asnjë argument. Opozita është tepër e qartë, tepër konkrete, ka folur për çdo gjë, për çdo dimension. Që nga infrastruktura ku projekte. Ja, se dua të ndalem konkretisht. Dua të ndalem konkretisht. Nesho, dua të ndalem konkretisht, jem pak më konkrete. Dhe është një premtim me cilin menjëherë do të kaloj tek Gent Kaprata, por më parë dua pak Alba Kepin. Për të vijuar këtë që tha edhe Nesho, sot është gdhirë Tirana me posterat, të cilën në pjesën e sipër me shfaqje Edi Rama, në pjesën e poshtë me Meta dhe Berisha, po ndodh eksaktësisht kjo gjë. Pra po e kthen në domen politik. Është zhdukur fytyra e Erion Velis, në fakt janë zhdukur fytyrat e gjithë kandidatëve për kryetar bashkisht, duke vendosur fytyrën e Edi Ramës. E shep përpjekje në këtë suaz që thot edhe diplomati Nesha? Patjetër, një përpjekje e tillë dhe fakti se atyre ju ka hyrë frika. Ju ka hyrë frika se premtimet e bëra, pra transporti falas, se të gjitha këto parullat janë vënë pranë stacioneve të autobuseve sot. Unë kam verifikuar në gjithë rrugën e bulevardit vjetër, janë vënë këto postera, pikërisht aty ku janë qenë stacionet e autobuseve, për të treguar se ne jemi më të fortë dhe luftën e kemi me Berishën dhe me Metën. Kur në fakt është një garë lokale dhe po kërkon jo, të rifejnë qytetet, ëh? Të gjejnë dhe një paqe me veten, se deri dje thonin se është një tjetër premtim i pambajtur i tyre, pa nisur akoma dhe pa marr akoma zgjedhjet, pasi premtonin në pak ditë më parë se nuk do ndosnin qytetin e Tiranës me postera elektorale dhe do të bënin një fushatë në dritat e televizioneve, në dritat e asaj që ka mund të jetë vëmendja mediatike. Mitingjeve të tjera, kur faktikisht një premtim i prishur vetëm pak orë më pas, duke bërë këto postera dhe duke i vënë pozicionuar ku do në Tiranë. Dhe nga ana tjetër, të gjejnë paqe me veten e tyre, me kë e kanë këtë luftë në këtë fushatë elektorale. Pasi deri dje thonin se nuk e njohim koalicionin Bashkëfitojmë, opozita jon është partia e Vulës. Atëherë të zgjedhin me kë e kanë. Do të thotë se ata kanë frikë, ka kanë frikë nga ky koalicion Bashkëfitojmë, kanë frikë nga programi i tyre. Po bëjnë një fushatë pa program. Deri sot nuk kemi parë se kush është fushata, kush janë premtimet elektorale. Nuk kemi parë as bilancin në fakt, më thënë të drejtën që presim ta dëgjonin këtë bilanc. Po politika e njohur, janë në linjë të asaj që kanë bërë gjatë këtyre 8 viteve. Nuk ka transparencë, nuk ka komunikim, nuk ka asgjë, ka vjedhje, ka korrupsion dhe për të mshuar asaj që tha dhe Genti pak më parë, pra deri sot Bashkia e Tiranës paguan miliona euro për inkinerator të paekzistueshëm dhe trëmben nga një transport publik falas i cili do të kostoj, ma të shka shpegoj, mjaftë mirë dhe eksperti urbanistikës. Pra, më mendoj se ajo qka është propozimi jon, i pari dhe kryesisht, duke i mshuar asaj qka është transporti publik falas, që është dhe pilastri kryesor i fushatës tonë, pra i premtimeve të Belind Këlliqit, ne nuk do të kemi vjedhje në bashkinë tonë. Sepse kjo është batuta abuzim. Të kujtojmë, se më kujtojmë në kone e Shalcit, ne do kur vim në pushtet, nuk do vjedhim kështu, do vjedhim. Jo, nuk do të ketë më falni. Në mënyrë të sofistikuar. Jo, nuk do të kemi abuzim me fondet, nuk do të lejojmë të vidhen nga fondet, nuk do të lejojmë të vidhen nga taksat e qytetarëve, nuk do të lejojmë të kemi pra këtë shpërdorim të tillë, dhe do të jemi sa më transparent, sa më komunikativ me qytetarët pikërisht për të bërë të realizuar. Dhe ajo që ka na pëlqen dhe kemi bashkuar idenë e grupit tonë, ekipit tonë, është pikërisht është një plan i realizueshëm me këmbë në tokë, është një plan i cili mund të realizohet, një program i cili mund të realizohet gjatë këtyre 4 viteve, brenda atyre kushteve dhe brenda atyre limiteve që ka dhe kjo bashki. Një pilastër, tha Alba, ishte çështja e transportit falas, një tjetër pilastër, sot ka qenë në kafe Shqeto me Flavio Qarin, vetë kandidati për kryetar bashkisë së Tiranës së koalicionit Bashkëfitojmë Belind Këlliqi, ja cila është. Për qartë dhe të kryuar një tunel nën toksor po sheshit, i cili është vetëm 200 metra, pjesa e sheshit, dhe për të dalë më pas matan muzeut ke hotel Tirana për të vazhduar në bulevardin Zogu i Parë drejt. Kjo do të shkarkoj
kjo do të shkarkoj kryzimi... mbi gjysmën e trafikut. Ka një gjatësi 200 metra sheshi, kjo pjesa këtu po diskutohet midis 170 deri në 210 metra, kjo pjesa këtu tjetër që do të bëhet në ryrja. Pra është një në vilin e are pëthuaj 410 metra detemi maksimale dhe kosto është fare e realizueshme, është 4 deri në 4.5 milionë euro. Premtimin Këllishit për nënkalimin tek sheshi Skënderbej. Menjëherë sa ka dalë kanë gjallur hilaritet shumë të fortë. Genti, dëgjoja pak Erion Velin fliste për ca vaska ujë që bëjnë të pamundur bërjen e këtij nënkalimi kështu me radhë. Ti je një ndër propozuesit, mas qaro thjesht për publikun pse është fizibël dhe ky projekt. Fizibël është një radh parë sepse është qarkullimi në atë zonë dhe duhet kuptojmë që sheshi Skënderbej është si zëmra që qarkullon gjithë gjakun, çon gjakun në çdo duke pulsuar e çon gjakun në çdo cep të trupit njeriu. Kështu edhe sheshi Skënderbej ka këtë funksion, arrin të shpërndaj trafikun në 8 radialet kryesore të qytetit. Gjithë qyteti jon mbështetet te kjo zëmër dhe gjithë rrugët kryesore që dalin prej saj në fakt janë dhe radialet kryesore të qytetit. Gjithçka nga kjo zëmër varet. Ne kemi punuar shumë atë në vitin 2011 ta shpëtojmë këtë, por nuk arritëm dot. Pse mund të bëhet tani është gjë shumë e thjeshtë, kushton maksimumi 4.5 milion euro dhe nuk gjej asnjë arsye tashmë pse mos të bëhet. Nëse pa, do më pyesnit jo më parë, po para një jave, 10 ditësh, ose diçka më tepër me thënë drejtën, do të thosha që nuk është e mundur, sepse parkimi nën toksor nuk të lejon të... Po. Në fakt ishte një gënjeshtër e madhe. Fal çuditshme është, po fal Zotit Këllishi që këmbguli, ne vajtëm bëm atje, bëm kryem disa veprime që i dim nesës në kuptimin teknik skanësi dhe kuptuam që parkimi që na shitur sikur është në gjithë sheshin është vetëm në 25% të sipërfaqes së tij. 25%. Pra do të thotë që asnjë gjë përveç disa që edhe ato nuk është kot i themi. Preket parkingu, do më thënë si... Jo, jo, ne nuk prekim parkingu. Shiko, ne kemi marrë detyrë nga Zoti Këllishi, sepse jo ideja e ti, po ishte ideja e qytetarve aty. Kishte shumë, ju e dini që Zoti Këllishi doli për 3-2 muaj diçka. Po, bërë një tur der më der, letemi që të gjojë qytetarve. Shqecimet e qytetarve i organizoj, bërë një list, letë themi me dikute 15-16 kërkesat që vërtet vlenin, ose të organizuara, se të gjithë vlenin, por... Ku, të përsëritura, kishin frekuencën të lartë... Kur ka përsëritja ato, po, ose edhe kur organizohen, sepse janë 2-3 kërkesa që po disho është bashkë ato në fakt prodhën një. Të mos jatem, kjo ishte një nga kërkesat e rëndësishme të komunitetit. Jo vetëm të zonës brënda unazës së dy tani, jo unazës së vogël, po brënda unazës dy se gjithë u përkejsojt jetë aty, dhe ne morëm e studiuam, fjale parë që unë i thash është, më vjen keq nuk ndodh, nuk bëhet dot. Por, shkuam, e pa, matjet, pra, nuk preket parkingu. Pa, absolutisht ka qenë kërkesë, ka qenë kërkesë, mos ndodhi asnjë. Dhe nënkalimi si jo zgjidh jetën në qytetarëve të Tiranës. Në masën 50 për brenda unazës. Brenda unazës vogël. Jo të vogël, jo. Brenda unazës së madhe shkon në masën 15%. Duke ardhur derisa të vinte unazë e vogël e kalon 60% e trafikut. E përmirësimi i trafikut. Pra 15% unazën e madhe që është në periferi. Dhe në unazën e vogël aty ku kemi pjesën më të madhe të stresit, që ne mendojmë që fëmijët nëpër shkolla, i marrim nga shkolla, shkojmë tek prindrit, etj., kryejmë detyrat ditore. Më lë vetëm 30 sekonda. Duhet të kuptojmë që unaza e re, ajo e vogla, ajo e madhja, e vogla e Tiranës, është projektuar në vitin 1977. Me një korsi, ose me 6 korsi, 18 metra, ka rexhat 8 metra, më fani 21 metra dhe 2 trotuar nga 10 metra. Pa. Kjo është e projektuar jo që të blokojë sheshi, sheshi prap do ishte për makina, jo për komson. Në 77-ën ku kishin 7000 makina. Gjithsej, tani, të gjitha këto ndryshuan, u blokua sheshi, u bë këmbësor, unaza nuk ndërtohet dot, sepse një segment i saj është i pamundur për shkak të gjetjeve dhe arsyeve që kanë lidhje me leje të ndërtimit, por nuk do hym te kjo, pra nuk kemi më një unazë të vogël. Brenda kësaj që kemi mundsin. Po. Nuk kemi një unazë të vogël, por kemi një patkua, thot një inxhinier, një miku im inxhinier i transportit. Pra gjithçka e përkajson gjendën pa folur për kullat e planit francez që po ndërtohet. Vaskat e ujit që janë pretenduar që janë poshtë, ka vaska uji. Nuk bëhet, nuk ka asnjë problem. Patjetër ka vaska uji, sepse janë ato. Po nuk kalojnë në projekt, në gjurmë. Janë ato që hedhin ujin. Po, nuk kupton, nuk e keni parasysh ato që kryejnë ato shëndër banë. Vaska ujit për ti, ujit për cilët po jepet për atë në mbajtje po jepet edhe tender 1.3 milion euro për 9 milion euro. Më lejo këtu të mos jem dakord, është frika e atij njeriu që duke kuptuar që kjo
Belindi do fitoj dhe kjo do bëhet, po jep me kontrat, ndosht isha e kam unë gabim, po jep me kontrat tani që neve, kur të vim, pas le të themi 2 muaj, shta kemi të vështirë për shkak të kontratave punën. Por e bëjmë mundja se do të bëjmë. Jam në fund, Alba. Po, dëshira dhe kërkesa e fortë e Belind Kollikit ka qenë që mos të ndryshohet sheshi, pasi prak politika që ka pahasur Tirana gjatë gjithë këtyre ndryshimeve të pushtetit vendor. Vjen njëri prish punën e tjetrit. Dhe ajo ka qenë kërkesa e parë e Belind Kollikit, pra ndaj urbanistëve që të bëjnë një projekt të tillë që sheshi mos të prishet, mos të ndryshohet, mos të transformohet, mos ketë më problematik për qytetarët. Dhe kanë gjetur të zgjidhjen për të bërë atë në kalimin pikërisht nga pjesa e bashkisë, apo jo, nuk i kalon sheshin mes përmes, i kalon në pjesën anësore. E rëndësishme është, dhe do t'i qëndroj këta gjithë dhe do t'a masim, zoti ka prende, se t'i di që unë des për matje, jo, jo, kur të ndodhe kjo gjë, në qoftë se nuk shkon nga 15% të ku nazere shlirimi, dhe 60%. Jo të unazere, të unaza e dytë që e quemi. E dyta. Pra, unaza e vogël, unaza e mesme ose e dytë, dhe nuk vajti 60%, po edhe 58% po vajti, do të kërkoj llogari. Është elementare. Është elementare për ato që janë njerëzit që duan të dëgjojnë, dëgjojnë, por ata janë teknikë. Sonil, siç e tham që parë për transportin e subvencionuar 100%, nuk është ndonjë shpikje e madhe e zotit Kolliçi, është do ta bësh e bën. S'do ta bësh nuk e bën. Gent, falenderoj shumë. Jemi qytetarët apo jemi oligarkët, është thjesht fare. Të falenderoj shumë Gent, të falenderoj shumë Alba. Suksesin punën tuaj falenderoj shumë zoti Nesho, edhe për durimin, ju kërkoj ndjes, sot ishim pak më shkurt për shkak të ndryshimit të programacionit me zhvillimin e fushatës, por ne rikthehemi nesër në orën 18, natyrisht duke fokusuar gjerësisht tek problematikat e qytetit, tek interesi